njërës të humbur mundësohet nga AMC, sponsor i përgjithshëm, Western Union. Po, u je plaku. E vendi? Na shikon ti? Apo na shikon? Jo, është vetëm dy njërës. Je në vendin e gabuar. Ti më i madh me tarifat më të mira. Tani ulje deri në 45%. Ofertat më të mira me mbulimin më të mirë të sinjalit. Nuk ka si WhatsApp. Tani Western Union ofron komisione të reja për transfertat nga Italia në Shqipëri. Western Union, i shpejt, i sigur, i kudo ndodhë. Tani edhe më lirë. Për transfertat nga Anglia drejt Shqipëris, Western Union ofron mundësi të reja dhe komisione më të ulta. Western Union, i shpejt, i sigurt, i kudo ndodhur, tani edhe më lirë. Taksat e ulta kanë sjell zhvillimin e biznesit tuaj. Më shumë fitime, më pak krizë. Shqipëria po ndryshon. Shqipëria po ndryshon. Kërkoj maksimumin, dhe për ta patur atë, mjafton të bësh pjesë e ofertës më të re të Alt Telekom. Zgjidhni planin tarifor pa limit dhe flisni pafundësisht me të gjithë numrat Alt Telekom në të gjithë Shqipërinë, duke paguar vetëm 500 lekë në muaj. Alt Telekom, lidhja më e fortë mes nesh.